Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Nuk e keni ditur, kjo pije largon tensionin e lartë, yndyrën dhe sheqerin në gjak për 2 minuta. Fal kësaj recete, sëmundjes si tensioni i lartë dhe diabeti do të mund të luftohen edhe më lehtë. Bëhet fjalë për një pije e cila pastron trupin në mënyrë natyrale dhe ndihmon në përshpejtimin e metabolizmit. Gjithashtu mund të krijojë lehtësira në djegjen e yndyrnave, uljen e tensionit të lartë të gjakut dhe çfarë është më e rëndësishmja, mund të luftojë diabetin. Të gjithë ju që vuani nga sëmundjet e përmendura, bëni mirë ta provoni për të parë rezultatet e menjëhershme që kjo pije ofron. Përbërësit janë 2 lukë çaj thullmolle, 1 lukë çaj kanell, 2 lukë çaj me lëng limoni, 1 gotë ujë, 1 lukë çaj mjalt. Udhëzime: hidheni në një blender të gjithë përbërësit, kaq e thjeshtë dhe praktike. Përdorimi: pijeni çdo mëngjes esëll për 3 muaj rresht. Na e kanë bajtur të fshet prej kohësh. Kjo është barishtja që ul tensionin e lartë, shëron diabetin dhe vënon plakjen. Rukula është një barishtje e shëndetshme e cila përmirëson metabolizmin, tretjen dhe forcon sistemin imunitar, dhe ajo rekomandohet të konsumohet kundër stresit, depresionit, anemis, kolesterolit dhe diabetit. Si pas studimeve, rukula ka aftësin të eliminoj inflamacionin në traktin urinar dhe në veshka. Ajo përmban beta-karoten që përmirëson lëkurën, flokën dhe thonjt. Rukula përmban 3 minerale kyçe, kalcium, magnez dhe kalium, dhe këto 3 minerale ndimojnë në mbajtjen në kontrol të tensionit të gjakut. Ato ulin kolesterolin dhe eliminojnë toksinat nga trupi. Konsumi i rukulës ulë rrezikun e atakut në zemër dhe ishemis. Këshillohet të shtoni rukulën në salca të ndryshme për të përfituar shijen e mpret. Përdoreni me produkte deti të gatuara në zgar. Prejini hollë dhe hidhini në pizza ose makarona përpara se t'i servirni. Përdorini në sallat krah barishteve të tjera për një shije të shumëfisht. Përgatisni panine me djath, rukula dhe domate. Prijeni hollë dhe përdorini në omlet ose me djath dhe patate të pjekura në furrë. Ja receta popullore për sëmundjet e gjakut, tensionit dhe zemrës. Pavarësisht komplikacioneve me të cilat përballemi çdo ditë, shqiptarët vijojnë të mos tregojnë kujdes ndaj shëndetit, situatë e cila ka bërë që gjatë viteve të fundit, niveli i sëmundshmërisë veçanërisht asaj kronike, të pasojë rritje të frikshme. Ajo që konsiderohet edhe si më shqetësuese është ulja e kufirit të moshës në përhapjen e shumë sëmundjeve, që disa vite më parë i përkisni një brezdi më të madh. Stili i ri i jetesës që dominohet nga keq ushqyerja apo dhe mungesa aktivitetit fizik, konsumi gjithnjëherë në rritje pijeve alkolike, duhanit, e kanë përmbysur këtë raport duke shtuar në listën e të sëmurve dhe moshave të reja. Dërmë shqetësueset pohojnë të jenë sëmundjet kronike, veçanërisht ato të zemrës, diabetit, mushkrive, tensionit e të tjerë, përhapje të cilave në vendin ton pohohet të jetë në nivele alarmuese. Kjo pasti pjesa dërmuese e sëmundjeve zbulohen në stade te për të rënduara. Kohën në të cilën trajtimi mjekësor mund të mos jap efektet e duhura shëruese. Duke u ndalur veçanërisht tek sëmundjet kronike, ekspertët e shëndetit publik kanë vënë dukje se mbi 70% të moshuarve ka 1 deri në 2 sëmundje të tilla, si zemra, tensioni, ishemia e trurit apo diabeti. Por, si pas statistikave shëndetësore, faktohet mëtej se një kohësisht
edhe 40% e moshave të rritura, mbi 30 vjeç, kanë të paktën një sëmundje të tillë. Sëmundshmëri këto që kanë si faktor shkaktues stresin, obezitetin dhe mënyrën e ushqyerjes. Për të gjithë këta të sëmurë shumë e rëndësishme është mangja e ushqimeve që ndikojnë negativisht në sëmundjet e gjakut dhe hipertensionit. Për të lehtësuar disi këtë problem, mjekësia popullore vjen në ndihmë me kurat të përftuara nga bimët natyrore. Si mund të kontrolloni vetë hipertensionin arterial? Ndiqni këto rekomandime të specialistëve për të rregulluar tensionin e gjakut pa ilaçe. Tensioni i lartë i gjakut mund të përballohet duke bërë ndryshime në jetën e përditshme si dhe në regjimin ushqimor. Nëse interesoni të dini se si mund të rregulloni tensionin e gjakut pa marrë ilaçe, përgjigja është tepër optimiste. Këtu do t'ju paraqesim disa udhëzime të shkurtra si të jeni në gjendje që të kontrolloni hipertensionin arterial. Sipas specialistëve, në disa raste tensioni i lartë i gjakut ose hipertensioni jo shumë i lartë mund të përballohet me sukses duke realizuar disa ndryshime në jetën e përditshme si dhe regjimin ushqimor. Të njëjtat udhëzime vlejnë edhe për rastet e hipertensionit të mesëm dhe aty shumë të lartë, por gjithmonë në kombinim me terapitë mjekësore për të pasur rezultate më të mira. Kjo sëmundje nganjëherë shoqërohet me arteriosklerozën e enëve të gjakut, që nuk lë pa prekur enët koronare që ushqejnë në zemrën, ngushtimi i të cilave shkakton dhimbje në zonën e zemrës, vështirësi në frymëmarrje gjatë sforcimit fizik. Në të gjitha këto sëmundje të shkaktuara nga hipertensioni, lëngu i limonit jep rezultate shumë të mira. Ndaj edhe mjekët popullor këshillojnë që kjo agrume të konsumohet sa më shpesh për parandalimin e tyre. Vaj ullirit për tensionin, zemrën dhe diabetin. Njerëzit që konsumojnë një regjim ushqimor mesdhetar vuajnë më pak nga sëmundjet kardiovaskulare. Ekspertët besojnë se çelësi i suksesit të këtij regjimi ushqimor është pikërisht vaji i ullirit. Ky vaj përmban fenol, të cilët janë tepër efikas në ullimin e gjakut dhe parandalimin e mpiksjes së tij. Bllokimi i enëve të gjakut konsiderohet si një faktor i lartë rreziku për atakun në zemër dhe ishemin. Fenolët e vaji ullirit luajnë edhe rolin e antioksidantëve, të cilët ulin rrezikun e sëmundjeve kronike. Studime shkencore mbi këtë çështje tregojnë se vaji ullirit ka aftësinë të përmirësojë tensionin e gjakut dhe nivelin e lipideve. Parandalojnë diabetin e tipit 2 dhe e mbajnë nën kontroll nivelin e sheqerit në gjak tek diabetikët. Ulin rrezikun e mpiksjes së gjakut që shkakton atak të papritur në zemër, të ulë rrezikun e sëmundjeve tumorale. Vaji i ullirit është gjithmonë një zgjidhje shëndetshme për konsumatorin për dy arsye. Vaji i ullirit përbëhet kryesisht nga yndyrna mono të pangopura dhe të shëndetshme. Ky profil është i dobishëm për uljen e nivelit të kolesterolit. Kësaj mund të përdorni vajin e ullirit për të zëvendësuar ushqime si gjalpi dhe yndyrnat e tjera. Sipas të dhënave, vaji i ullirit përmban mbi 230 përbërës bioaktiv, të cilët janë të gjithë të rëndësishëm për organizmin tuaj. Këtu përfshihen edhe antioksidantët, vitamina E dhe polifenolët. Mirë po para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë të këshillojeni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!